lëngu i panxharit ul në mënyrë të konsiderueshme presionin e gjakut. Panxhari ka dobi të mëdha shëndetësore. Ai lufton kancerin dhe në sajt të pigmenteve të dobishme që përmban e që i japin ngjyrën e kuqe të thellë, ndihmon në reduktimin e inflamacioneve. Studiosi tani kanë zbuluar një tjetër veprim të fuqishëm që ka pirja e lëngut të panxharit në shëndetin e njeriut. Ky lëng përmban nitrate kimike që ulin në mënyrë të shpejt presionin e gjakut. Një studim i fundit ka zbuluar se të sëmurët që pinin një gotë lëng panxharin e ditë kishin rënje të konsiderueshme të presionit brenda 24 orëve. Gjetjet e botuara krahasonin të sëmurët që ishte dhënë një gotë 250 mg lëng panxhari me ata që merrnin tabletat e nitrateve. U vërejt se të dyja metodat ishin njësoj të suksesshme në reduktimin e presionit të gjakut. Presioni i lartë i gjakut apo hipertensioni është një nga faktorët më të rëndësishëm të rrezikut për sëmundjet e zemrës, për iktuset dhe për dëmtimin e veshkave. Një nga autorët e studimit thotë: "Ne vëmë në dukje se panxhari dhe nitratet, kapsula, janë një lloj të efektshme në uljen e presionit të gjakut, duke treguar se është prania e nitrateve të panxhari ajo që bën të mundur uljen e presionit të gjakut. Ne gjithashtu zbuluam se nevojitet vetëm një sasi e vogël lëngu, vetëm 250 mg, për të përfituar këtë efekt." Na ndiqni në rrjetet sociale Twitter, Facebook, dhe YouTube. Radio Televizion Islam, një alternative re e komunikimit bashkohor. Bëhuni pjesë e platformës së Radio Televizionit Islam me qendër në Zvicër.